Shikuj se ndëruar mirë mbrëma. Të premte, një grupi ekstremistëve sërb ka të maskuar kanë bllokuar disa rrugë të cilat çojnë në vend kalimet kufitore me Kosovën, duke kërkuar tërheqjen e forcave të policisë së Kosovës nga Veriu, si dhe kthimin e institucioneve sërbe të mbyllura nga autoritetet e Prishtinës. Kjo më pas çoi në vendimin e qeverisë së Kosovës që këto vend kalime kufitore, pra mes Kosovës dhe Serbisë, të mbyllen, por që kjo mbyllje nuk zgjati shumë dhe janë rihapur përsëri. Pra se kush i mbylli këto kalimet kufitore, kjo do të jetë tema e emisionit të sotëm komplot, por për fillim e shohim storyn e pastaj kthehemi në studio. Kjo ishte pra storia që flet për temën e misionit të sotëm. Profesor Mirbrahma, mirëserdhet. Mirëmbrëma, mirë se ju gjetëm, Mirbrahma faleminderit. Renet. Mirëmbrëma. Shpeshherë nuk po ju dëshiroj mirëseardhje për shkak të kohës shumë të limituar dhe kështu po duhet që ta zëm pra hapësirën me bisedën e cila po është më e rëndësishme. Besa profus bimet hatri, po të kalzoj drejt. Që Vërtet? s'po për Do e bëjmë bes. pra si regull, atëherë do i Në humbim asnjë ca lus, minuta në sa fillim të për përshëndetje. shako, ambient të cilin e kemi këtu është E familjar. kuptojmë, ashtu është. A? Familjar. Përtej raporteve kolegjale në një ambient sikur familjar. Dhe ju falenderoj. Profesor, unë e bëra një elaborim pra të temës, e cila ishte në temë në vikendin e kaluar, se po mbyllen pikat kufitore, dhe kjo natyrisht që sjell një farë lloji edhe panike tek qytetarët e Kosovës se çfarë do të ndodhë dhe pse po mbyllen këto pika kufitore. Si e pati ju këtë lajm? Me i dëgjue mediat kosovare, ka një herë për një me duhet me dalë në malë. Për shkak se po kanë nevoj për materiale, po kanë nevoj për me kryu e jo panik, po ledzushmëri, me rritën nivelin e ledzushmëris, lajmet bombastike, në mesin e atyre pastaj fillojnë sulmet kundër qeveris, shkaktar e Albin Kurti, shkaktar e qeveria, po prishet me ketë, po prishet me ketë, dhe po mbyllën kufit. Po, po kështu Bazuar në atë që është thonë në media kështu, kjo pare, ishte lajmi. Dhe lajmi po. gazetarët edhe mediat vetëm e kanë transmitu Po, në rast. po, po, juve ju takon natyrisht me thonë këte, por, po them sërish, me i dëgjue ka njëherë kur flitet në raport me Serbin, po pëtë duhet me dalë në malë, në të kuptimin metaforik, e po them se do me kërsit. Shka u bo, unë bëllën disa vagabond të Radomir Rojevicit, që e u dheqat asociacionin të qytetarëve të qarkut Mitrovic-Kosovë, dollën aty me bo presion një hakmarje e politike, e fashizoide sërbe, si që jemi mësuar me ta, edhe në fund kur gjësu po. Po, pa sukses. Po, ministre e jashtme e informoj faktorin dërkomtar, jo pa sukses, a që kam pasën misionin, me bo presion dhe me shkaktu trauma, e që mediat kosovare, Këte duhet të kuptojnë, gazetari, unë, a i tjetëri, duhet të kemi për tej e synimi që të kenë dëgjushmëri, e shikushmëri, e lezushmëri, një lajmë që e plasoj, duhet të ketë edhe atë aspektin shpirtnor, me matë, me këtë lajmë, a i vraj njerëzit në shpirt, apo nuk i vraj. Pa ishte kështu situata, profesor, pro, Nuk ishte. Ka bërë provokime edhe të kaluarën që ndoshta kanë sjellur edhe vrasje të njerëzve aty. Për ditë provokime të tilla ke vazhdimisht. Po këthena ma drejt për drejtin tim. Një talami që Kosova është nda nga Jugoslavia, e ka goditën NATO,
e ka bombardu NATO, e ka qitë prej lojës Serbin, së fundmi i është marë edhe veriu i Kosovës, që ka qenë pelg i kontrabandës dhe bandave kriminale sërbe, të udhequra nga vetë vullini dhe po, natyrisht ka pasën në edhe shqiptare, aty kanë bashkëveprue, dhe së fundmi, nëse e shohim bilancin ekonomik, jo shumë e rëndësishme, pse nxitën bandat, pse Serbia është në ankth në raport me Kosovën dhe nuk po e lejon për atë sa po mundet një zhvillim të gjithëmbashëm të Kosovës me gjithë që dorën e zemër. Bazuar në përvojën time modeste të leximit të shteteve dhe të shoqërive të ndryshme, Kosova në këto 20 vite, këto duhet të themit ndoshta për çdo ditë, ka kur suksese që nuk do të mund t'i korte edhe një shtet që nuk e ka një Serbi të tillë afër, një shtet 20 milion, 30 milion banor. Shiqoni rrugë, shiqoni shtëpi, shiqoni shkollat, shiqoni institucionet, gjithandej e kije ma mirë se në Serbi, ma mirë se në Malzi, ma mirë se në Shqipëri, ma mirë se në Maqedoni. Para dy ditë isha në Maqedoni, deri në ohër. Rrugë që i ke në Maqedoni janë para 20 vjetët Kosovës. Dhe kjo thrym, me gjithë presionet, po, me gjithë presionet që ja bën Serbia, pengesat, shqiptarët dhe gjithë qytetarët e Kosovës janë tregu, po e them me plot goj, genial në krijimin e shtetit dhe mirëmbajtjen e shtetit dhe do të përgëzohen të gjitha qeverit dhe partit politike që e kanë udhëhequr deri më tani Kosovën. Tash, nëse shqyqojmë, talami këtë aspektin politik, a e dini jo se në vitin 2022, bilanci tregtar, ose importi nga Serbia, i Kosovës ka qenën 329 milion dolar. Para kësaj ka shkue në 500 formal, deri në 1 miliard informal. Në vitin 2023, ky bilanc ka zbritën në 192 milion dolar dhe për herë të parë në 2023 importet nga Shqipëria janë rritur, krahasuar, kanë hypën në mbiat nivelin e importeve të deritanishme që janë bo prej atjehet. Në një situatë të këtil, është e pritshme me mbyllë rrugën në i herë me e bohe, nuk kemi nevoj me i traumatizue qytetarët. Shqiptarët, Kosova, është në rrugë të mbarë, ishala e runë zote qeverin të mos gaboj ndë një gabim të pafalshëm në raport me shtetet e bashkurat Amerikës, me Britanin, Gjermanin dhe me Turqin. Për ndryshe do të ishte katastrofik. Ne dje, apo par dje në një emision them, një ndër prerogativat, ose targetet, ose politikat kryesore të 11 presidentve izraelit kanë qenë dy, ruajtja e raportave sëmbyltas me shtetet e bashkurat Amerikës dhe vlerësimi i diasporës hebreje në botë. Kjo e dyta të ne është një varë, një plagë, thuaj se e pashërushme, që deri më tani, Kosova për fat të keq, po edhe Shqipëria ndej, nuk kanë mujt me e absorbue faktorin e diasporës dhe nga përvojat e tyre me fitue edhe Kosova. Por kundër kësaj pra që po e thotë profesorit, kundër të ne ka proklamu vazhdimisht Arianiti që qytetarët duhet të jenë sy hapur për shkak të një reziku dhe afërsis që e kemi pra me rezikun një konflikt me Serbinë edhe prandaj ndoshta edhe qytetarët po ashtu edhe mediat raportojnë për ato se çfarë do të mund të ndodhte. Si e pat ju këto Arianet? A tha që hyrem në vjeshtën kosovare apo e ditë që është vetëm një provokim? Jo, as provokim nuk ka qenë në fakt. Sepse dashëm mund të ashtë moj veç jëm lidh me lajmit të rajonit, prej Vojvodinës e të poshtë, Kroacisë, Shqipërisë e Greqisë, mo jëm i përditshëm, i përditsum me lajme dhe gjenjen faktike, realisht, muj me thonë që e njëf mirë, sidomos në Serbi, edhe ato politike, ekonomike e sociale. Në fakt, qeveria Vučić, apo prezidenca Vučić, ka të lashet mla me paknaci në popullat për shkak të dhënjesën koncesion të tokave private të qytetarve të saj. Kompanis Rio Tinto
dhe eksploatimit të litiumit marrëveshjen me Gjermaninë që e pat. Dhe këtu paknasit i kanë fillu me u rrit. Brenda Serbisë. Brenda Serbisë. Jo vetëm në Loznicë, po kudo në qytetet e Serbisë ku kanë dhënë në koncesion toka. Pra jo toka shtetërore. Toka private ju kanë dhënë të hujve. A mu një me marrë me menë, qëfar gjendje, qëfar kaosi është të shkaktu edhe qëfar problemet më dha është të shkaktu vetë Vučićin në Serbi. Dhe ky për me hesht pak nacit nxjerr problematika tjera ku në fokusohet populata dhe lajmet fokusohet dikun tjetër. Dhe në moment të caktuar, sepse këto raste, i shfrytëzon edhe Edi Rama, shumë mirë. Pra opozitën e kontroluar, kështu i thuhet. Controlled opposition, opozite kontroluar. Në momentin që ka një problematik, vetë Vučići shkakton protesta. Na e patëm edhe një protest të kontroluar nga vetë Vučići, të shkaktuar nga vetë Vučići edhe të kontroluar nga i. Protest kundër dhënjes e koncesion të litiumit në Loznicë, mes Beogradit. Një natë u majtë edhe u heshtë. Pra jon opozitat të kontroluarat nga vetë qeveria. Vetë i inicion protestat qeveria. Pa. Dhe vetë i kontrolon. Kjo ka ndodhë dhe me kufit me dhe, Serbi. Pra kjo ndodhë i vetëm për të tërhequr vëmendje brenda shtetit. Një ditë. Para vënëne. Ja, vëllas një ditë nuk ka qenë. Ja, kush e ka mbyll kufinin. Para vënëne tani, paknacin e shfaqur nga qytetarët e Serbisë me Kosovën, në relacion me Kosovën, ja çfar turme, derisa në anën tjetër e patëm paradën e LGBT-ve, e këtyre dylberave në midis Beogradit, kjo çfar turme. Pra, kjo është probabiliteti. Kjo është pasqyra reale e Serbisë. Pra, është një Konstatir Serbi, brilliant. Është një Serbi në degradim total. Total, kulturor, edukativ, moral e fetar. Edhe e fundit që e kanë pas më të fortën, degradim nacional. Gjithçka jon ka shkojnë në degradim. Pra, nëse vetë edhe qeveria në nënshkruan me një Gjerman, profa, me një Gjerman, që tokën tonde edhe shpinë tonde, pia japë Gjermanit, shka me folë ma shumë. Pra është degradim total i kësoj shëqërije. Pra kufit, kufiri imbyllur, ka qenë vet nga Vučići. Në rastin po të mos ishte kjo teoritë të cilë unë po e them, po të mos ishte nga Vučići. Para mene tre persona në kufi me një pankartë, për 2 minuta policia i kishë mlehë dhe i kishë qumë shpe. Pse se boni policia serbe ato, po e la kufini me meti blokum për një kohë. Po, ka qene se dëmshme, po. Gjithë shka ka qene kontroluar, po. Controlled opposition, pra opozite kontroluar, të njëjtën e kena dhe në Shqipëri, e kem një mikë temin, fatkecisht, Altin Gogjaj, aje e luan opozitën e kontrolume në Shqipëni, aje e luan. Adriatic Lallën, që po e promovon Sorosi tani në Shqipëri, mas Edi Ramës me ardhë kryeminist ai, një djalë i ri. Pra, opozita të kontroluara, qytetari i Mersit të Mirqena, po janë të kontroluara. Deklarata dhe nga ona e qeverisë ku është bërë thirrje që qytetarët shqiptarë të shmangin sa më shumë që të kenë mundësi kalimi nëpërmjet Serbisë. Po, është shumë normale, edhe shumë me vend, sepse kjo tregon diçka tjetër. Përgjithsinë shtetërore dhe institucionale të Republikës Kosovës ndaj qytetarëve të saj. Moni se mund me pas dhe i rrezik. Shmang një rrugë. Paramenojnë, kufit verior po mbyllën dhe u i bardh ka ona e Gjilanit po lijet hop. Vetë fakti ndryshimit të bilancit të importit 2022, 2021, 2020 me 2023 të regon mjaftu shumë për ti arsyetuar revoltat sërbe. Imaginoni, me Shqipërinë në 2022, kemi pas import 250
255 milion dollar, në 2023 ka arritën 326 milion. Prej Shqipërijës, imaginoni, ne me ble ma shumë, më falbisht ta përfëndojte, me ble ma shumë se për servis dhe, e kam zakon, zonja krenare, nëse më lejohet, të lutem, që njerëzit që i bojnë mirë këti vendi, ti përmendi, gjithandej ku mundem me emër dhe me mbi emër. Në këtë rafsh, këto, pa e marë lejen e ti, unë dua të përmendi, zotri, Burim Piraj, pronari i kompanis Meka, i cili për më shumë se 2 vite e ka udhëhequr e projektin për të mos blerë mallra pej Serbisë dhe t'i kthehemi prodhimeve vendore. Unë besoj bindshëm, fuqishëm, se së paku 50% Burim Piraj është ai i cili e ka ndryshuar mendesin e shqiptarëve në Kosovë që ta ndërpresin ekonomin dhe blerjen prej tyre. Dhe dua ta përgëzoj nga këto. E pse s'pe akuzon qeverin që zoti Pirajt kur edhe pse ka apliku për subvencione, kur asë subvencione. Ja ka dhënë zoti, ja ka dhënë zoti. Jo, kjo është edhe kjo. Tu duhet vretje edhe për qeverinë. Tu vretje edhe për qeverinë. Arjane, të lutem, mos dalim pra jashtë temës. Jemi në ju nuk kemi. Jo, në vishdeshta me thonë se nuk duhet me pritë mira për Serbisë. Nuk duhet me pritë me na pritën me drandafilat kushkurhimi ose kur dalën për Serbisë. E përmendet më herët pra që shpresojmë që Kosova tjetë në bashkëpunim me Shtetet Bashkuara të Amerikës për çfarë do veprimi që po ndërmerë dhe do të ndërmerë. Kishim edhe intervistën e fundit të presidentes Kosovës, zonjës Vjosa Osmani, e cila tha pra që hapja urës nuk është në kundërshtim me Amerikanët. Çdo gjë është duke bërë në koordinim me ta. Normal. Edhe një herë, duke e nënvizuar me një laps të trash për fundi, po e them. Kosova në politika të mëdha vepron në bashkëpunim, në koordinans të 100% me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra nuk ekziston dyshimi që kryeministri nuk është në koordinim. Lejoni, kjo koordinans pastaj varet nga rrethanat se a del në publik apo nuk del në publik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, këtu janë alfa dhe omega dhe falë zotit që janë alfa dhe omega. Pata, asë nuk do të mund të arrinim këtu e asë nuk do të mund të qojmë projektet tonat të gjithëmbarshme pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës për derisa imi kojshime me sërbët. Arjanet, për fond, Prezidentja u pyet gjatë asaj interviste se a kishte ndë një kërkes shefi CIA-s për derisa ishte në vizit në Kosovë dhe tha që po për shkak që ka qenë takimi klasifikuar, nuk mund të zbuloj. A ju ka primendja juve se për çka ka mund me qenë kjo kërkes? Aty ku ja ka primendja edhe juve, më ka prej edhe mu. Jo, nuk mundesh me di që më ka prej mendja mu. Për vjeshtë në Kosovare. Ja, nuk e di ju ne. Për vjeshtë në Kosovare. Kjo ka qenë, për dhoni, ja? Ne duhet më bëgë gati se konflikti rajonal do tjetë i për masave lokale që të mos zgjerohet dhe kjo ka qenë ajo që shefi CIA-s vjen në Kosovë. Sa i nuk vjen për probleme apo marrëdhënie ekonomike, as sociale. Pra, kur është çështja në pyetje, çështja e sigurisë nacionale, apo rajonale, involvohen shefat e inteligjencës. Edhe pse këta bëjnë vizita pra shpesh edhe në vendet të tjera. Dje ka qenë një interviste përbashkët. Pa paralajmërim jonë të ralla e thuj se hiq. Derisa është edhe një prof. Derisa edhe shefi CIA-s, bashkë me shefin e MI6 të Britanisë, për herë të parë jënë taku në publik. E këta deshta me thonën, dhe tregunë atëri se e përcjela intervise në të dyve. Dhe tema kryesore, nërmjet tyre, cila ka që? Ukrajina. Rusia. Rusia, po kur kanë shua dhe i kanë të kapo dhe pi përdojë orë në bërthamore. Reziku nuklear nga Rusia. Në 2022. Kënë prasë. Qa ne jemë të shku? Rumë një drejtimëshe. Vesh përfundoj, falimderit shumë, ta kujemi nesër broma. Falimderit edhe juve. Falimderit që kujës të ndëruar edhe juve për vëmendje, mirë beqë.